Me afrimin e festave të fundvitit rritet ndjeshëm kërkesa për gjelin e detit dhe produkte tradicionale, të cilat janë pjesë e pandashme e tryezave shqiptare. Por këtë vit, qytetarët e Vlorës janë përballur me një ndryshim të papritur. Bashkia e Vlorës me një vendim të ri ka zhvendosur tregun e përvitshëm të gjelit të detit nga zona e njohur e Pusit Mezinit drejt tregut të fruta perimeve. Kjo lëvizje ka sjellë reagime si nga tregtarët ashtu dhe nga qytetarët. Tregtarët shprehen se vendodhja e re është shumë larg nga qyteti dhe nuk ka fluksin e dur të blerësve, çka i ka bërë shitjet të bie ndjeshëm krahasuar me vitet e tjerë. Sipas tyre, zona e vjetër ishte më e aksesueshme, më e njohur dhe më e frekuentuar në këtë periudhë. Ku keni shetur më përpara? Te Rotondua. Te Rotondua. Te Pusmezin. Po në Pusmezin. Me sa është çmimi i pulës? Me 10 pula me 8 kaposh. Tani, ku jeni pozicionuar që po shisni? Te tregu fruta perime këtu. Ka patur lëvizje? Po fare, gram. Me shumica vetë lart. Ku? Lart tek Pusmezin. Po s'kishte as atje. Po atje jemi neve, kupton, se po njerëzit nuk e kanë marrë vesh akoma se ku jemi, ku ndodhemi. Që kështu. Sa ku keni që keni ardhur këtu? 2 ditë kemi. 2 ditë edhe asgjë s'kemi shitur. Ja, vuaj në vend aty porit. Nami që i risim, nami që Vje çdo ditë apo është me ditë të caktuara? Po çdo ditë vjen tani 10 orë. Sa çfarë shisni këtu? Gjela deri, pula deri. I kemi të rritur vetë. Më përpara ku i keni tregtuar? Po këtu kemi shit tek Pusmezin te rruga. Ju larguan që aty? Po bashkia, kryesore bashkisë, normalisht s'lejohet me këtu tregu do bëhet poshtë te fruta perime. Edhe tani detyrohet këtu do vim. Po këtu ka lëvizje, ka qarkullim? Po tani qarkullim s'ka shumë, pak ndoshta edhe njerëz që kanë marrë vesh, nuk e di. Po shumë qarkullim nuk ka me të drejtën. Mendoni se duhet një treg tamam për juve që të vjet? Po normalisht duhet se ditë me shi, balt. Po normalisht tregu duhet. Ne kemi më mirë të paguajmë taks 2000 lekë, 3000 lekë sa mund të caktoj. Kemi një vend që jemi ne stabil, di ku do vemi. Tu pagoni taks? Jo, për momentin s'kemi paguar. Po atje te Pusmezini? As atje s'kemi paguar. Tani, si ishte më mirë, e kishte atje apo këtu? Shiko, për hapësirë për vend po është më mirë me të drejtën. Po është problemi i njerëzve, kanë marrë vesh njerëzit, do ta marrin vesh njerëzit tonë. Sepse atje ndoshta që qarkulli makinave lart poshtë. Ndoshta që vendi pa përshtatshëm na nuk e ndaj dot të pjesë, por si pozicion është më mirë. Po problemi është që larg nuk di për njerëzit transportin se mund ta sigurojnë të vinë, të marrin, se ka fushatar, ka. Megjithatë do mendoni një treg të jetë përfundimtar edhe për gjën e gjallë. Absolutisht, se gjitha dim vit për vit që dim që këtë është këtu tregu gjithë gjallë, dhe mos rrimi njëra atje, njëra këtu, ose ca atje, ca këtu. Edhe qytetarët nuk meten pas në ankesat e tyre. Shumë prej tyre thonë se tregu i ri është i vështirë për t'u arritur, sidomos për personat e moshuar, familjarët me fëmijë dhe për ata që përdorin transportin publik. Në kulmin e festave na duhet thjeshtësi, jo më shumë pengesa, shprehen disa prej tyre. I gjësi gjallë këtu larg apo është i përshtatshëm për qytetarët? Tani sa më afër është më mirë. Më përpara ka qenë tek Pusmezini, tani është këtu. Ku e mendoni se ka qenë më mirë? Atje. Atje pse? I vinte më në ndim qytetarit atje. Nuk e linte punën, fjala vjen se alle gjinjan një, se s'kanë qeverin e marrën. Ai tani do lërë atë punën këtë në lapë. E do vi këtë, sa se din fare këtë. Mendoni që duhet një treg i posaçëm për gjën e gjallë, tjetë kudo, po duhet të vendosur një herë mirë? Po ja, jo tjetë kudo, po tjetë në afërsi të qytetit, pa kudo, tu ka vend plot. Tjetë në afërsi. Për shumë, ja pse do vim që janë dhe e. Ju keni ardhur për të blerë? Do s'breshtin ato, do pyes shku është tregu se ky. Është për herë të parë, po pe kam gabim. Po. Ja ky është më Keni ardhur për të blerë sot? Do shikoj që shkojnë. Po më bësh mendje që janë të lira do marr, po që në shtrena nuk i marr. Festat e fundvitit janë periudha ku gjallëria, blerjet dhe tradita shkojnë paralelisht, ndaj qytetarët kërkojnë një zgjidhje më të përshtatshme, që t'i kthejë tregut të gjelave të detit funksionalitetin dhe afërsinë që ka pasur ndër vite. Ndërkohë tregtarët presin që bashkia ta rimendojë vendimin ose të ofrojë kushte të tjera që lehtësojnë aktivitetin e tyre ekonomik në këto ditë të ngarkuara. Ndërsa kërkesa vetëm rritet, mbetet për të parë nëse do të ketë reagim apo ndërhyrje nga institucionet lokale, në mënyrë që tregtarët dhe qytetarët të mos përballen me vështirësi në një prej periudhave më të dashura të vitit.